Mirë, jemi sërish në studio dhe ashtu si që tha pranvera pak më parë, ne në pjesën e parë të emisionit të ditës së sotme do të diskutojmë për situatën në Ukrainë, e cila është e sulmuar nga Rusia dhe vazhdon edhe sot në ditën e saj të dytë. Raportohet në fakt 6 orë më parë ose pak orë më parë, raportohet se sulme po drejtohen drejt Kievit dhe janë dëgjuar edhe shpërthime të shumta atje, por ende nuk ka informacione të sakta se çfarë po ndodh. Gjithsesi, Ukraina vazhdon të jetë sulmuar dhe vazhdojnë tentime që të pushtohet edhe nga Rusia. Ne do të flasim këtu në studio me ekspert njohës të sigurisë, të cilët do të na tregojnë se në këto raste çfarë rrezikon Kosova. Duke qenë se Kosova ende ka të freskët në fakt një luftë me Serbinë, gjithmonë është pyetja se çfarë do ndodh në qoftë se kjo luftë merr për masa dhe se cili shtet më pas kërkon të sulmoj shtetin tjetër. Krerët e shtetit kanë reaguar duke thënë se janë me aliatët e tyre, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke thënë se jemi në ndim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në qoftë se na kërkohet kjo gjë, por po ashtu edhe presidentja Osmani në një deklaratë të fundit tha se Kosova është po bën përgatitjet e fundit në rast të një sulmi nga ana e Serbisë, duke thënë se në qoftë se vendoset të ketë një sulm, do të përballet fillimisht me forca policore, por edhe me forcat e armatosura të Kosovës, të cilët gjatë gjithë kësaj kohe janë përgatitur për operacionet e tyre. Mirë, ne, si që tham, do të diskutojmë këtë me të ftuarit tanë, të cilët do të na vinë do të vinë ekspert sigurisë, por po ashtu edhe në minuta në vazhdim do të kemi edhe një studente shqiptare nga Moskë e cila drejt për drejt me Skype do të na tregojë se si është situata atje. Por do ta fillojmë me ekspertin. Do ta fillojmë me mysafirin e parë i cili veç ka mbritur, kështu që e ftojmë në studio ekspertin e sigurisë Drizan Shala. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Po. Shala, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje për juve, për sikur situaj. Faleminderit që jeni me ne sot. Mirëmëngjes. Është një temë alarmante, një situatë po ashtu alarmante e sulmit që Rusia ka bërë ndaj Ukrainës gjatë mëngjesit të ditës së djeshme. Si e keni parë ju, si e keni komentuar? Bazuar në atë dhe ngjarje që jemi duke i përcjellur nga ora në orë, një ndërhyrje e tillë ishte vetëm e paralajmëruar që në vitin e kaluar. Por me qenë se është dekonspiru plani Vladimir Putin nga strukturat inteligente të NATO-s, atërë është, ka qenë natyrshme që kjo operacion të shtyhet, të prolongohet, pa mvarësisht që ka pasur disa thirrje që do të ndërhyjë këtë ditë apo këtë javë, gjithmonë përmes luftës hibride, përmes gjakftoftësisë politikës ruse, e kanë mohuar një gjë të tillë, ndërsa se me realitetin nuk qëndron të fare. Se për këtë çështje së Ukrainës, është një çështje apo ky plan, më mirë themi, është i konceptuar që në 2014, sepse me ndërhyen në Krime nga ona forceve separatiste ruse e mbështetur nga qeveria e Putinit, është nënkuptuar që vetëm është ditës ku do të bëhet një ndërhyrje e tillë, sepse një gjë duhet ta dinë edhe shikuesit tuaj, po edhe gjithë opinionit që për Rusinë Ukraina është jetike. Pra, këtë nuk kemi duke kuptuar, nuk është duke hyrë ky invazion, ky pushtim i Ukrainës, nuk është vetëm sa për të bërë ndonjë aktivitet ushtarak apo për të treguar forcën, po është një gjë që është jetike për mbijetesën e Vladimir Putin, marrja në tërësi të Ukrainës, sepse edhe gjeneza gjenetike e rusëve vjen nga Ukraina. Pra, është all in, pra Vladimir Putin me këtë veprim ka hyrë all in dhe nga kjo luftë, nga kjo ndërhyrje mund të themi që edhe rendi botëror, edhe ndryshimet gjeostrategjike, vetëm se janë, ma nuk do të jetë bota siç ka qenë para kësaj ndërhyrje, pra kemi shumë, si zini ju, kemi shumë aktivitete dhe kemi shumë, në shumë vende kemi kriza me shtetë me shtetë. Pra kja ngrit potencialin e mundshëm, që një shkendi apo një kopim i aktivitetit rusë mund të përdoren nga vende tjera
për të destabilizue rajon në të cilën janë këto konflikte. Në anën tjetër, Allin janë edhe gjitha fuqit votrore të cilat kanë dalë kundër këtyre sulmeve që ka obliguar Putini ndaj Ukrainës. Mendon se do ndikoj kjo tek Rusia, sepse siç duket nuk është ka pas ndonjë reagim nga ai. Bazuar në madje i ka kërcënuar se kushdo që ta pengoj këtë sulm, do t'i dënoj edhe ata. Çështja është që në momentin që ka ndryshime geostrategjike në botë, përpos deklarimeve edhe sankcioneve që mund t'i bësh në një shtet, sepse nuk jemi të folur këtu për një shtet kategorisë dytë apo tretë, jemi të folur këtu për një shtet i cili ka superfuqin edhe bërthamore. Pra, përpos deklarimeve që mund t'i bësh edhe sankcioneve ekonomike, industriale, ti nuk mund bësh asnjë veprim konkret. Por çka është një e mirë, këtë rast se edhe NATO e ka angazhuar komplet mekanizmin e saj, pra ka një gatishmëri në standby në rast se preken ndonjë nga vendet të cilat janë pjesë përbërëse e Aleancës Veri Atlantike. Por në rastin me Ukrainën mund të themi që përpos deklarimeve të cilat janë bërë dhe sankcioneve në këtë kontekst nuk është mund të bëjë asgjë sepse siç dihet Ukraina fakt problemi ka filluar në 2008 ku Ukraina vetë se orientu pro-perëndimet, orientu në drejt integrimit me BE dhe NATO, më pastaj fillun protestat, fillun domon presidenti atëhershëm iku në Rusi, pra filloi komplet ai fillimi i atij agresionit hibrid i cili zhvillua, por çka është më rëndësi të potencuar është ishte dhe deklarata e Korikut të 2017 të Vladimir Putin, një nga deklaratat e tij ku thotë të gjithë rusët kanë të drejtë dhe duhet të jetojnë në një shtet. Pra, kjo është një gjë që bën të ndihet një njeriu i qetë me deklarimet e tij, sepse një gjë të tillë është duke kopjuar homologu i tij ta quaj, apo nxënësi i tij, Aleksandar Vučić, në balkonin perëndimor, dhe kjo mund të reflektojë edhe në sigurinë në përgjithësi të rajonit balkonit perëndimor, edhe në raport me Kosovën dhe Serbisë. Patjetër. Do vazhdojmë ta trajtojmë edhe këtë temë, sepse pyetja më e shpeshtë që bëhet është se çfarë do ndodhë më pas, ose në qose në dizin akoma më tepër ujrat në këtë rast, si do të veprojë Serbia ndaj Kosovës, apo edhe shumë çështje tjera, por fillimisht aftëm dhe tutuarin tjetër, i cili tashmë është këtu me ne. Besfort Reçaj, profesor në Universitetin e Prishtinës, kemi kënaqësinë ta kemi këtu. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Mirë se vini, mirë se ardhët. Bashkë kanë gjithë të një ati. Ato e ullëm. Faleminderit që jeni me ne sot. Më fal, është hera e parë për që jam këtu në safir të ju dhe pak isha në dilema të ka. Ska problem, në pa problem. Faleminderit shumë. Më bo urime për emisionin, për studion. Edhe ishte insistimi gjithsesi vajzës time që t'jem këtu gjithsesi sot në mëngjes. Se ju përcjell juve dhe ka me qef emisionin të. Faleminderit shumë, na vjen mirë për këtë gjë. Edhe besoj që po na shikojnë tash. E përshëndesim. Ne zakonisht e kemi këtë frymën pozitive këtu, por gjithsesi sot se edhe dje nuk ka fare pozitivitet në për botë dhe në për Evropë nga gjitha të sulmet që ndodhen nga ana e Rusisë në Ukrainë dhe gjithë vëmendja botërore është zhvendosur atje. Si keni parë ju zotëra? Po, është një, gjithsesi si e thatë edhe ju, është një situatë shumë e rëndë, është një eskalimi situatës sigurisë në Evropë që nuk e kemi parë që nga lufta e dytë botërore, dhe është një shkelje flagrante së drejtës ndërkombëtare, ku një shtetë ndërhyrë në integritetin teritorial dhe sovranitetin e shtetit tjetër, i cili supozohet se mbrohet nga parimet kryesore të kartës së Organizatës së Kombeve të Bashkuara në rend pra që paraqiten parimet kryesore të rendit botëror që jetojmë ne sot dhe po ashtu edhe parimit të vetëvendosjes sepse problematika kryesore që kanë iniciuar në gjithë këtë politikë të Putinit, pra se kur po flasim për politikën e Rusisë, po flasim ndoshta më mirë themi për politikën e Putinit si president i Rusisë, pra dhe unë nuk besoj që e përfaqëson politikën e gjithë popullit rus, por me gjithë ato ajo është temë tjetër, pastaj së të mënyrën se si e udhëheq ai Rusinë, e kështu ndoshta mund të flasim një herë tjetër, mirë po kjo problematikë ka filluar në momentin kur populli Ukrainas dëshiron që të zgjedh një drejtim
dhe treshtohet për krah demokracive liberal, shteteve liberal-demokratike, një rrugë e cila i siguron Ukrainës dhe popullit Ukrainas antarësim në bashkimin evropian dhe ndoshta në të ardhmen edhe antarësim në NATO. Dhe kjo ka ndikuar që Putini të konstruktoj, të dizajnoj një dilem të siguris për Rusin dhe rrjedhimisht marrë në këtyre masave për të frenuar, pra parandaluar këtë ultim plotësisht me të drejtë të Ukrainës dhe popullit Ukrainas. Duket se shkëndija kryesore është pjesëmarrja e Ukrainës në NATO, apo jo? Të bëhet Ukraina të bëhet pjesë e NATO-s, sepse edhe nga ajo çfarë u tha dje, nga këtu ka filluar më tepër kjo agresion. Si mund ta komentojmë këtë? Është kjo piknisja e gjithë këtyre sulmeve, edhe pse, siç e thatë edhe ju zotë Shala, që Ukraina është shumë e rëndësishme për Rusinë, apo jo? Është jetike. Dërhyrja apo orientimi Ukrainës dhe leadershipit të saj drejtuar për të antarësuar në NATO dhe në BE, është një sinjal sepse politika ruse në vendet të ish BRSS, si që në pjesë për BRSS të saj, në momentin që hynë në NATO apo në BE, i humbe dhe fuqia politike. Po dhe këtë gjë nuk duhet të harruar, sepse Vladimir Putin tenton dhe dëshiron që çdo shtet që ishte pjesë për BRSS të ketë influencën e tij politike dhe të krijojë qeveri marionetës të cilat i ka pasur deri më tani. Pra, ky është edhe qëllimi kryesor, sepse është një komandant i lëvizje ki Kinën e cila tenton domosdoshmë çdo kush koni popullati, ja zgjonisht mëdhe e cila de facto vetëm asgjë që nuk prodhohet në këtë botë është toka. Pra është një luftë për pushtim tokave. Pra kjo është aja frika e madhe, kjo është tani edhe frika që edhe Kina mund të interferojë në ish vendet e BRSS-s dhe kështu Kina të ketë më shumë influencë se Rusia. Pra në aspektin gjeostrategjik, gjeopolitik ka një lloj-llojshmëri opsione dhe mendime. Por kryesoria që ka është që telenovela e Vladimir Putin do të përfundojë. Pra do të përfundojë me pushtimin e Ukrainës. Dhe ky pushtim nuk do të jetë në sistemin klasik pushtimit, pra ky konflikt apo kjo luftë do të vazhdojë edhe me javë të tëra, sepse për pavarësisht që kanë mbri forcat bazë informacioneve kanë mbri në Kiev, kryengritja apo vendosmëria e popullit ukrainas do të jetë deri në fund që të mbrojnë tokat e veta, po le të shpresojmë që nga takimi G7-it do të ketë një impakt dhe çdo gjë do të rikthehet në tavolinë e bisedimeve dhe të ketë një zgjedhje optimale për ta mundësua që Ukraina të ruaj suverenitetin në një formë të një marrëveshje me Rusinë. Por në këtë rast në pikpyetje është siguria e gjithë Evropës, sidomos e pasaj edhe e Ballkanit, sepse ta themi se ka pushtuar Ukrainën për radhëndaljet me kaq Rusia, e përmendëm edhe më herët që një mbështetje të madhe ka qenë nga Serbia çdo herë për Rusinë, e cilësohet si vllau i vogël i Rusisë, sa më ndikoi kjo pastaj në sigurinë tonë në Kosovë. Sa i përket të thoj që ne dimi që është teoria lavjersit, sepse Vladimir Putin është duke përdor, e ka përdor këtë teorinë lavjersit për mes lërtërimit me Kinën, një kësisht duke u të regu gentleman e në raport me BN, pra duke të regu që në rastet konkrete, në rastet të caktuar, ka qenë edhe partner në lëftësim në terrorizmit, në të kaluar. Nësat një të njështë duke përdor edhe Aleksandr Vučić, që dhe për mes qenërit liberal në thojza me bëjen se unë jam e juve, ndërsa në anën tjetër vazhdimisht në këtu 5 vitet e fundit ka investuar bukur shumë në modernizimin e armatimit ushtarak, pra është orientuar në aspektin politik të sigurisë, është orientuar nga Rusia, dhe kjo do mund ketë, dhe mund të ketë impact, sepse mos të harmonizohet një armatimi tjetë që është blerë këtu 5 vitet e fundit, është një armatimi që duhet të përdorë në kontekstin logik ushtarak. Pra kur dhe si mund të përdoret, ne e dimi edhe profesori duhet të di këtë gjë, do mund që ka qenë rasti Panda, që ka qenë një nga rastet më të njohura në Kosovë, se vetë strukturat e sigurisë kanë iniciuar një rast të tillë dhe kanë arsytuar një veprim ndaj një komunitetit të tillë. Pra ne duhet kemi kujdes, ne duhet kemi vigjilencë sa i përket këtyve mundësive, sepse në këtë kontest Serbia është duke pritur dhe analizuar se si që do të përfundon në 36 orësin e arshëm, si do të përfundon në gjithë këtë ngjarje dhe sa do të jenë sanksionet drejtuar BE, drejtuar Rusisë dhe si do të e ka përcej këtë situatë. Putini, në momentin që çdo gjë është në konfront aty me interesave, si Serbia e shenë, nuk ndonë një presion të ma, atë një duhet jemi vigilant, sepse me këtë gjë është mirë edhe Këshilli i Sigurisë Kombëtare, ku i ka ftuar gjithë krerët institucional edhe të sigurisë, dhe kanë vlerësuar dhe kanë analizuar situatën në teren e cilat gjendet, sepse mos harroni se ne kemi një shumë çështje të pazgjedhura sa i përket edhe influencës
shtetërore administrative të Kosovës në pjesën veriore, pavarësisht tendencave në të kaluarën, ne kemi shumë çështje të pazgjedhura dhe kjo është tregu bukur mirë në dialogun në Brukselit, ku vetë zëvendës kryeministri po tenson që dialogu në këtë fazë është shumë e vështirësuar. Pra, Serbia tenton të tërhiqet dhe të shqetësojë dhe të analizojë dhe të kërkojë një mundësi për të hyrë qoftë përmes grupeve kriminale të cilat janë të orkestruar nga Beograd, sepse ne kemi pasur rastin në shtator të vitit kaluar, ku strukturat të organizuara kriminale në veri kanë vepruar nën petkun e Ministrisë së Mbrojtjes, Ministrisë Punëve të Brendshme, pra kjo nënkupton që është një lloj lufte hibride, pra ne duhet të jemi të vigjilent, ne duhet të ngritim gjitha kapacitetet, duke monitoruar situatën në bashkërendim me KFOR-in, sepse është e vetmi gjë që neve na shpëton raport me Ukrainën, sepse është një kontekst pozitiv për ne, sepse KFOR-i në Kosovë është me një rezolutë të Kombëve të Bashkuar, po është garantues i vetëm i sovranitetit dhe integritetit territorial. De facto, nëse e zbërthen këtë gjë, e bjen që jemi pjesë e NATO, sepse është një forcë ushtarake që ty ta mbrojnë territorin dhe hapsinë territoriale. Që në rast me Ukrainën nuk ndodh një gjë të tillë. Pra, kjo është një përparësi jona që ne po shpresojmë që do të kalojë kjo. Do të kalojë kjo situatë, do të ulë në gjaknat dhe më pastaj shqetësohen lëvizjet politike. Dhe të rejtë, se shikoni ju këtë ndikimin që mund këtë kësurm në vende tjera, sidomos ato që janë konflikte ose kanë qënë në surm me njëra me tjetërën më parë, dhe që ndoshta mund të rikthehen këto dhe në rastin e Kosovës. Si e shikoni këtë? Po, unë besoj që fillimisht në aspektin afatgjatë, humësja më e madhe do tjetë pikrisht Rusia, sepse Rusia mund të ketë një fuqi ushtarake, mirë po në nivelin e afatgjat të zhvillimit marrëdhënieve ndërkombëtare, nuk është se mund të ketë një vetë qëndrueshmëri të zhvillimit të politikave jashtë çdo norme ndërkombëtare. Dhe mirë po, kjo situatë aktuale gjithsesi se do të ketë ndikim edhe në kashi raporteve me Evropën, e sigurinë evropiane, por arsye se minimalisht të gjitha traktatet e sigurisë të cilat kanë supozuar se ta mbajnë sigurinë në Evropën, që nga Karta e Helsinkit e deri tek traktati për forcat konvencionale në Evropë dhe pastaj edhe traktati për raketat balistike me rreze veprime të mesme, të gjitha sot janë jashtë funksionit. Dhe edhe zyrtarisht Rusia më herët ishte tërheshur nga gjitha këto traktatet. Po flas pra më herët fola edhe për parimet e kartës OKB-s dhe gjitha rezoluta tjera të sigurisë në Evropë dhe vendimet e OSBE-s, pra Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë. Nëse përcjellim fjalimin e Putinit në natën kur ai kishte vendosur që ta njohë ose që t'i njohë dy republikat në Donetsk dhe Luhansk, e shohim që një nga kërkesat e veta ishte që NATO-ja të kthehet në kufijt e vitit 1997. Çka nën kupton kjo? Kjo nën kupton që të gjitha vendet e Evropës lindore, ndoshta përveç Gjermanisë, që ishte bashkuar normal me Gjermania lindore, me Gjermaninë perëndimore, të largohen nga NATO-ja dhe të kthehet status quo-ja e vitit 1997. Dhe kjo kërkesë ka të bëjë me shtrirjen e influencës pastaj në vende të tjera, sidomos në Evropën juglindore, dhe të ketë to çasje në vende të tjera. Rrjedhimisht sa i përket situatës aktuale, ne kemi një fat që jemi në kuadër, brenda zonës euroatlantike jemi. Pra në qovë se shohim një hartë të vendeve të bashkimit evropian dhe të vendeve antare të NATO, se shohim që ne jemi si një enklavë, vendet e Balkanit përëndimur. Pra ne jemi të rrethuar, jemi brenda në të gjitha anët, në katër anët, jemi të rrethuar me vendet antare të NATO-s. Dhe kjo na krijon një siguri, një mundësi që ne të zgjedhim se ka dojmë të shkojmë. Sepse Ukraina po themi që nuk ka pas mundësi zgjedhje. Mirë po, qenurit e rrethuar me vendet e euroatlantike na krijon mundësi që ne të zgjedhim dhe normalisht që për Kosovën dhe besoj edhe vendet tjera, zgjedhja më e mirë është integrimin e institucionet euroatlantike dhe përçafimi i vlerave liberal-demokratike.
Rrjedhimi është kjo ndikon edhe në Serbi. Serbia e ka të vështirë të zgjedh, domethënë. Mirë po, edhe Serbia do të zgjedh, unë besoj që do të zgjedh për shafimin e vlerave liberal-demokratike, si karshi Kosovës, por po ashtu edhe karshi vendeve euroatlantike. Dhe rrjedhimi është ndikimi i Rusisë në vendet e Ballkanit perëndimor do të varet nga ne sa ne lejojmë. Jo sa i lejon tash Amerika apo vendet tjera të Evropës perëndimore. Nëse ne lejojmë që Rusia të ndërhyjë në punë tona, atëherë ajo do të mund të ndërhyjë. Përndryshe, Rusia e ka problem në vendet e Ballkanit perëndimor, pra të mbetura që të projektojë fuqi ushtarake. Dhe në qovë se nuk je në gjendje që të projektojnë fuqi ushtarake, atëherë edhe avancimi politikave të Putinit është shumë ai vështirë, sepse në Ukrainë veproj ashtu për arsye se është në kufi me Ukrainën dhe veprimi ishte shumë i shpejt edhe ushtarak, rrëdhimisht edhe sepse këtu po flasim edhe një ndërhyri edhe nga Bielorusia, e cila po anashkalohet shpesh në diskursin e diskutimit të ndërhyrjes së Rusisë në Ukrainë, mirë po ne po shohim që një numër i trupave, bukur të madh trupave të Rusisë ka hyrë pikërisht nga Bielorusia dhe kjo e bën përgjeset gjithsesi në mënyrë direkte edhe Bielorusinë si shkelse e integritetit territorial dhe sovranitetit të Ukrainës. Dhe pra sot e kemi ndoshta një situatë të ngjashme me Gjorgjinë në vitin 2006. Ku sot, kur u zgjua në mëngjes, e pash ato thirrjet e presidentit Zelenski të Ukrainës, i cili i përgjërohet bashkësisë ndërkombëtare që ta ndihmoj, dhe po ashtu ajo fraza që ne po luftojmë të vetëm. Të vetëm. E njëjta me deklaratat e Mikhail Saakashvilit në Gjorgji në vitin 2006, i cili dilte në CNN, në BBC dhe i përgjëron të bashkësinë ndërkombëtare që ta ndihmoj dhe pikrisht është fraza e ngjashme cilën e kishte përdorur dhe atëherë Saakashvili që Gjorgjia po lufton një shtet i vogël, po lufton karshi një Rusie të madhe dhe në qoftë se nuk e ka përkrajën ushtarake, po të themit perëndimit, ishte e kotë. Umbja vetë ishte e sigurë. Po ashtu edhe lëvizjet e Rusisë janë ngjashme, sepse atëherë kishte një sulm masiv kibernetik. Nga gjitha anët, siç po ndodh edhe tash. Nga gjitha anët, mirë po përveç ato fuqisë kinetike që quhet, domethënë mekanike, makinerisë kështu bombave, mirë po kemi edhe sulme kibernetike, pastaj kemi dezinformata në të orkestruara dhe të targetuara në mënyrën më të mirë të mundshme, ashtu që të pamundsoj sa më shumë që është e mundur mbrojtjen e Ukrainës dhe rrëdhimisht edhe në atë kohë Gjorgjisë, sepse atë Gjorgjia më dhonë ishte një prej shembujve të parë, ku kemi një koordinim më të madh dhe shfrytëzim në farë mënyre të forcave konvencionale, jo konvencionale, por një kombinim të luftës hibride me luftën konvencionale dhe në gjajshëm, në atë kohë kishte shkuar, ishte afruar kryeqytetit të Gjorgjisë, Shinavalli, dhe nuk kishte hyrë në kryeqytetin, mirë po si një demonstrim i tejmase i forcës kashi një Gjorgjie të vogël dhe edhe tash po shohim ndoshta një skenar të ngjashëm që e kemi përzërin një shteti madh i fuqishëm si që është Rusia, po ndërhyjnë edhe po sulmon. Mirë po do të shohim, po presim të shohim, pra do të ketë vetëm afrim deri tek Kijevi apo do të kemi pushtim total të Ukrainës, sepse edhe pse kemi sulme në gjithë territorin e Ukrainës, mirë po për momentin kemi më shumë ndërhyrje nga Ukraina lindore. E kuptojmë. Mirë, për të ndalur te Kosova, pyetja është e njëjtë për të dy ju. Krerët e shtetit kanë treguar qëndrimet e tyre tashme, që janë, le themi në këtë rast, kundër Rusisë, janë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në aleancën e tyre në lidhje me Ukrainën, dhe po ashtu e thash edhe në fillim në hyrje për para se të vini, që presidenti Osmani kishte thënë se në rast të ndonjë sulmi nga Serbia, në qoftë se ndodh ky skenari i mundshëm që deri në këtë moment është hipotetikisht se çfarë do ndodh më pas,
Kosova është e gatshme për të mbrojtur. A është Kosova e gatshme për të mbrojtur? Si mendoni? Bazuar në atë që ne kemi këtu një forcë ndërkombëtare që potencon me NATO-n, i ka dikon afro 4000 ushtarë, domthonë trupa, dhe distanca për të furnizuar me ushtar të ri apo për të ofruar domthonë nga pakti NATO-s ushtar të tjerë është shumë rrallë, shumë i shpejt, pra mos harrojmë një gjë, e kemi Maqedoninë, e kemi Shqipërinë dhe kemi Malin e Zi, Kroacinë që janë pjesë përbërëse e NATO-s, pra ardhja e mundshme e forcave ndihmës për NATO-n është shumë më shpejt, pra kjo në fakt ja pamundëson një aktivitet ta quhet sportiv i Aleksandar Vučićit që të tenton që të ndërhyjë çfarë do fërmë, çfarë do mënyre, por a jemi të gatshëm, a kemi kapacitetet për të përballur, unë mendoj se këtë gjë e kemi dëshmuar edhe në 98-99, ku nuk kemi pas fare institucione. Pra, ka qenë një organizim vullnetar, ku i kanë treguar edhe agresionit slav që ne jemi në gjendje të mbrojmë dhe unë tonë. Pra, jo në 2022-ën, ku i kemi krijuar institucionet të sigurisë, pra, kemi një mekanizm, kemi mundësinë dhe fuqinë. Por, çka është kryesore mua me pëlqej, takimi që kishte presidenti Osmani me ambasadorin Amerikan, kjo të regon që ne gjithmonë aliat kryesor dhe kyç për neve janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse është deshëm apo nuk deshëm fati jonë që kemi një bon stil, pra kjo në kontura të asoj që mund të përhapët një luftë e gjërë në Republikën e Kosovës, është shumë e vogël për të ndodhur, po është mirë që ambët të pjesa veriore ketë një shtim, unë mendoj që ketë gjë ka analizuar edhe NATO për mes dërgimit, sepse po marrëm informacione kohë pas kohë, mëse ka një shtim më të madh të ushtarëve të KFOR-it në pjesën veriore, të cilën duke monitoruar çdo lëvizje të mosme të strukturave të dyshimit që mund të acionojnë sigurinë nacionale të Republikës Kosovës. Unë mendoj që kapacitetet i kemi, mundësit i kemi, por le të shpresojmë që nuk kemi nevojë fare të i përdorim këtë dhe çdo gjë dhe ky acarim apo kjo gjendje tensionit të ulet dhe një të rikthehemi të tavolinës së diskutimit, sepse e kemi mbrëm një aktivitet të jashtëzakonshëm edhe të krahit të djathtë ekstrem në Maltezi, pra ka pas thirrje edhe për brohoritë për Putinin, pra kjo tregon një destabilitet të mundshëm politik në Maltezi, pra kemi anën Republika Serbska në kuadër të Bosnjës, kemi do dikë që është pro-rus, pra kemi një Maqedoni që në kontura të asaj të arritjes së një marrëveshje për të hyrë në NATO, në BE, ka një mos marrëveshje me Bullgarinë. Pra janë shumë çështje, shumë elemente që në shoftë se ketë ndonjë shkendik kudo, pra kjo me automatizëm do e kap gjithë territorin e Ballkanit Perëndimor dhe një gjë të tillë nuk e dëshiron NATO, më së pak edhe Bashkimi Evropian, sepse dëshëm apo nuk dëshëm ne jemi paralogje e BE-s dhe një konflikt për masa të tilla nuk dihet se si do përfundoj, dhe kjo mund të cënoj edhe sigurinë e atyre vendeve. Nëse e shohim në aspektin botror, kemi një kinçë prej ta sulmoj Tajvanin dhe pastaj ndizen gjithë këto merenca, ndizet fitili dhe vazhdon ajo ai shiriti deri atje në fund. Zoti Recaj, për ju si mendoni Kosova në këtë rast, sa është e gatshme për të mbrojtur? Sepse po marrim opinionet e të dyve dhe po shikojmë se si. Po, është, unë besoj në atë se një popull i cili nuk dëshiron të nështrohet, nuk mund ta nështrosh. Pajtoa me kolegun që ne kemi luftuar edhe në vitin 1998, 97 faktikisht, 98, 99, kur edhe situata jonë, edhe sa i përket aspektit të fuqisë ushtarake, ka qenë jashtëzakonisht në nivel shumë më të keqë se sa që i kemi sot dhe rrjedhimisht. Unë besoj që ne vullnetin që i kemi për të mbrojtur është ai elementi qendror që e siguron pavarësinë e Kosovës. Dhe elementi dytë është që luftën asnjëherë nuk e ka fituar ai që ka qenë më i forti ushtarakisht, ka qenë një shteti tjetër mirë, po shteti i cili ka pas aleat më shumë dhe shteti i cili e mbron një temi ashtu kaos të drejtë. Dhe ne edhe i kemi aleat e mirë dhe i kemi edhe kauzën e drejtë. Dhe kjo na besoj që na siguron pavarësinë dhe sovranitetin e qëndrueshëm në aspektin afatgjatë. Unë, kur e bëj krahasimin me Ukrainën në këtë aspekt, pra në shqetësimin kryesor kam cili është realisht vullneti i popullit të Ukrainës. Sepse ekziston një rrezik që një skenar i rrezikshëm eventualisht që Rusia ta pushtoj edhe Kievin,
dhe ta vendos një tashtu quajtur pra qeveri marionet aty, i cila do të përbëj nga përfaqësues eventual të popullit Ukrainas dhe që pastaj do të kemi manipulime të vullnetit të popullit Ukrainas e një politike ngjashme cilën e bën edhe Putini karshi popullatës e vetë dhe kjo do ta komplikante një mas shumë të madhe gjithë vendosmërin dhe rrjedhen e procesit të Ukrainës dhe raportit të saj me aleatet e vetë. Dhe për momentin besoj që Ukraina ka aleat të fort dhe normalisht kemi problematikën e ndërhyrjes së drejt për drejt të aleatëve përëndimur në këtë mes, mirë po në aspektin afatgjat besoj që edhe Ukraina si rezultat, po ashtu sigur se edhe Kosova që ka pas aleat fort në aspektin e qëndrushëm të... Pra, nuk dhe t'je dha që lehtë në fakt të ndodhin këtë gjëra, sepse mekanizmat që funksionojnë edhe mekanizmat e mbrojtjes edhe këtu Kosovë janë më ndryshe dhe besoj do t'jen më në favor të Kosovës. Gjithsesi, do t'a diskutojmë edhe do t'a vazhdojmë diskutimin edhe pak këtu në studio në lidhje me atë me raportet mes Kosovës dhe Ukrainës që nga njohja e pavarësisë, por edhe le themi mbrojtjen që ka ofruar Kosova në këtë rast, por do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me një vajzë studente e cila është atje në Moskë për ta pyetur edhe atë se si është situata atje. Është shqiptare, kështu që kemi kënaqësi ta kemi Erisa Baleta. Erisa, mirëmëngjes. Erisa, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jemi ne sot. Gjatë ditës së djeshme në fakt edhe në Rusi ka në gjendje alarmante. Kemi pasur shumë protesta që janë zhvilluar kundër kësaj lufte. Si e shet ti që veç je prezente atje? Si ka qenë situata? Në situata normalisht që nuk e kemi pritur dhe aq mirë. Por në zonën ku unë jetoj është shumë qetë dhe për këtë arsye dhe unë normalisht jam shumë mërzitur, por nga njëra anë nuk është se po vazhdojnë protestat tu tek zona ku unë jetoj edhe nuk po e përjetoj shumë keq, sepse jam edhe një zonë gjendesh. Jam në një zonë afër qendrës, por jo dhe shumë afër, nuk e di si ta shpjegoj. Mirë, Erisa, por në momentin që ndodhen sulmet, normalisht në Rusi situata ka qenë me qetë, por në Ukrainë jo dha, gjithsesi e ke ndjera të rrezikun, ke ndjerë të rrezikuar, ke menduar që të kthehesh, sepse normalisht në këtë rast ajo që sulmon është Rusia dhe është pak më e qetë në këtë mes, apo jo? Sigurisht që e kam ndjerë rrezikun, duke menduar që tashmë ka filluar lufta, por unë ka menduar që të kthehem në Shqipëri dhe shpresoj që këto ditë do kthehem në Shqipëri që çdo gjë të mbaroj. Pra nuk ka një problem në këtë procedurën për të kthyer, është gjithçka normale, shkon në rregull. Në fakt, unë më mbaronte në fund të shkurt, më mbaronte viza dhe unë kam dhënë në pasaportën për të më rinovuar vizën dhe për këtë arsye më duhet të qëndroj edhe disa ditë në Moskë. Gjithsesi, përmes protestave dje, kemi parë që populli rus është kundër kësaj lufte. Ke pas në sharasin të bisedosh me shok, me student të tjerë, kolegë të tu, si komentojnë këtë ngjarje? Shumë prej tyre kanë edhe të afërm në Ukrainë, kështu që kanë një lidhje më të madhe me Ukrainën. Po, kryesisht shoqet e mia në konvikt janë ruse dhe e kanë përjetuar shumë keq ngjarjet e fundit që kanë ndodhur. Sigurisht disa prej tyre kanë vendosur që të largohen nga Moska për të shkuar në qytetet e tyre të lindjes. Dhe njëra për i tyre madje më ka ftuar edhe mua që të shkoj të jetoj me të derisa situata të qartësohet dhe që të mos ndihem keq të rri vetëm në konvikt. E kuptoj. Dhe për fund, Erisa, njerëzit atje pra nuk e duan luftën, apo jo?
duke par edhe nga reagimet e tjerve, duke par edhe nga ajo ku jeton ti rrethi që jeton? Po, në shoqëria ime, sigurisht janë kundër luftës, duke pasur parasysh sepse ato i konsiderojnë të afërt Ukrainën, edhe si që keni pare dhe ju, kanë protestuar kundër luftës. Mirë, Elisa. Falenderojmë shumë për të lidhje drejt për drejt, uroj të jesh mirë dhe të kthehesh sigurt në Shqipëri. Faleminderit. Mirë, rikthehemi pas erisës edhe bisedës këtu në studio. Në fakt diçka ndoshta që ka qenë shqetësuese gjatë ditës së djeshme pasi kemi parë edhe shumë pamje nga gjendja në Ukrainë, kolona të gjata me vetura, turma të njerëzve nëpër stacionet e treneve, të autobusëve, po ashtu radhë të gjata para bankomateve. Në fakt edhe në mediat në Shqipëri gjatë ditës së djeshme kanë parë që gjatë dy javeve të fundit shumë qytetarë të Ukrainës kanë bërë edhe rezervime për pushimet e tyre të verës. Pra një farë forme nuk e kanë besuar që mund ndodh një gjë e tillë, në farë formë i ka gjetë të papërgatitur. A e kanë nënvlerësuar situatën sipas juve? Po, besoj ndoshta nga qytetarët ka pas një mosbesim për arsye se edhe qeveria në Ukrainë edhe presidenti në disa herë edhe përfaqësues qeverisë gjatë ndërtimit të trupave ushtarake ruse në kufi me Ukrainën në disa herë kishte dalë që me komunikat që nuk do të ketë ndërhyrje edhe vetë presidenti Ukrajinës nga Rusia në Ukrajinë. Pra, unë ndoshta e kuptoj këtë deklarat me qëllim të mos përhapjes të panikës dhe të kemi televizje qytetarët mërshme. Dhe ndoshta dhe qytetarët kanë bërë rezervime, mirë po kjo çështja pastaj rezervime mund të diskutohet në kontekstin kur i kanë bërë ato rezervime, i kanë bërë një vjet më herët apo është gjatë dy javëve të fundit. A gjatë dy javëve të fundit. E po, kjo atë respekt. Agjenci turistike në Shqipëri, pra janë bërë rezervime që gjatë verës vin në pushime në Shqipëri. E po, atë kjo e shpjegon, domethënë qëndrimi i përfaqësuesve të qeverisë ukrainase shpjegon që qytetarët nuk kanë besuar, ndoshta një numër i madh qytetarëve i kanë besuar qeverisë dhe nuk kanë besuar që do të ketë përndryshe sipas burimeve të inteligjencës amerikane dalin që të jenë jashtëzakonisht të sigurta. Amerika vazhdimisht e ka paralajmëruar Ukrainën, por gjithë Evropën që një muaj më herët, dy muaj më herët po planifikohet këtë ndërhyrje. Pastaj edhe vetë një ditë para ndërhyrjes fizike të Rusisë qarshi Ukrainës, Amerika doli me një komunikat se sipas burimeve të inteligjencës amerikane, mbrana 48 orëve do të kemi ndërhyrjen fizike të Rusisë në qarshi Ukrainës. Mirë po, për kundër faktit që i kam pas këto informata, po flas tash jo për popullatën, po për vendet e Evropës perëndimore, pak a shumë edhe ato nuk kanë dashur të besojnë se do të ndodhë një situatë e tillë dhe kanë shpresuar që deri në momentin e fundit, pra kanë shpresuar që ta zgjidhin në mënyrë diplomatike këtë çështje përmes pra sepse i kemi edhe një marrëveshje në lidhje pikrisht me çështjen e Ukrainës, që kemi procesin e Minskut edhe marrëveshjen e Minskut, domethënë që Rusia po ashtu e ka shkel atë marrëveshje në mënyrë flagrante dhe ka ikur nga diplomacia për zgjedhjen e çfarëdo çështje të sigurisë, sepse në qoftë se Rusia ka patur probleme me sigurinë e vet, atëherë ka mund të diskutojë gjithë ato problematika dhe të ketë aranjmente tjera për të garantuar që antarësimi eventual i Ukrainës në NATO ose në ecja marja rrugës liberal-demokratike e Ukrainës nuk e cënon në asnjë mënyrë Rusinë. Zotë Shara, një koment për fund? Ndoshta mund ta bëjmë kështu pranverë duke qenë se jemi në fund, por shkurt, sepse përmenda pak më parë që do të kthehemi në lidhje me marrëdhëniet Kosovë-Ukrainë që prej shpalljes së pavarësisë, ku Ukraina ende nuk e njeh pavarësinë e Kosovës dhe madje në një deklaratë që unë e lexova diku, ambasadori i Ukrainës në Beograd po pranon gjithë territorin e Serbisë, përfshirë këtu edhe Kosovën. Në qovë se e marim në këto kontest, por ju lutëm e shkurtojmë shumë më tepër, a është e drejtë mbështetja e Kosovës ndaj Ukrainës në këto raste?
Çështja se si për mbështet Kosova është një çështje që nuk ka të bëjë në kontekstin e mbështetjes Ukrainës. Pra ne jemi në linjë të drejtë për drejtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Bashkinë Ndërkombëtare. Pra kjo ne jemi pro një demokracie e cëtë ne kemi mësuar dhe kemi ndërtuar për sa vite me radhë. Pra nuk ka të bëjë në marrëdhënie shtet me shtet, sepse de facto dhe de jure Ukraina nuk na njeh neve si shtet si tërësi territoriale, po si shtet të pavarur, por ne më shumë këtë deklarata këtu statement-e ne japën me tregu si ne jemi pro demokracisë, ne jemi në rrugtim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jemi të interesuar si tërësia territoriale e Kosovës mos të cenohet. Pra, kjo është më shumë të aspekti i sigurisë së mbrëmshme. Pra, deklarime që vinë nga kretë institucional jenë deklarime me vend, do mon, po unë mendoj që Ministri Mbrojtës është mirë më shumë të merret me çështet mbrenda forcës së sigurisë së Kosovës, sesa të jap deklarime se ne mund të dërgojmë ushtarë tonë në Ukrainë në një mision pasqyrues me Bashkinë Ndërkombëtare, sepse ne dimi shumë se çështet e mbrenshme, fshi kjo është në një fazë të saj të tranzicionit, krimit kapacitetit të saj ushtarake, pra ne duhet mirëmi më shumë me vetveten, se timi në zgjendje ta mbrojmë vetveten në shoftë se kjo gjë do të kërkohet, po unë shpresoj që pas 36 orëve çdo gjë do kemi një pasqyrë më të kjo, sepse Vladimir Putin ka potencuar që do të dalë me një statement dhe nga aty mendoj që Bashkia Ndërkombëtare do të angazhohet në aspektin diplomatik për ta zgjidhur këtë situatë. E kuptoj. Mirë, ne ju falenderojmë shumë që ishit këtu me ne sot. Kemi zgjatur intervistën jashtë limiteve nga ajo çfarë kemi zakonisht në emision, por është një temë që ka shumë gjëra për diskutuar dhe normalisht po i prekim të gjitha pak e nga pak. Edhe një faleminderit. Faleminderit shumë.